Ambientet e bibliotekës të qytetit të Pogradecit gjatë sezonit veror frekuentohen së tepurmi nga pushues, qytetar, nxënës dhe student. Përgjegjësia e bibliotekës Afërdita Duka na bën me dije se numri i lexuesve që frekuentojnë ambientet e bibliotekës vjen në rritje. Në këtë sezon, biblioteka frekuentohet edhe nga pushues të ndryshëm që vinë për të kaluar pushimet në qytetin e Pogradecit. Ata preferojnë më shumë të qëndrojnë në sala për të studiuar, gjithashtu dhe për të shfletuar shtypin e përditshëm. Librat më të kërkuar nga lexuesit në këtë sezon është libri artistik Shqip dhe libri i huaj, të cilët nxënësit e kanë në programin mësimor vitin e ardhshëm, por palën më janë edhe pjesën tjetër të lexuesve të cilët marrin libra të ndryshëm nga degët të ndryshme që ndodhen në bibliotekë. Sallën më tepër e frekuentojnë studentët dhe pushuesit të cilët shfletojnë shtypin e përditshëm. Studentët i sjellin materialet me vete, por ka edhe nga ata studentë që marrin libra shkencor për të lexuar në sallë. Duka ka dhe një mesazh për të gjithë personat që dashurojnë librin dhe që duan të lexojnë në ambientet e bibliotekës së qytetit. Biblioteka ofron kushte të mira për lexim, studim, qetësi dhe shërbim të kulturuar. Leximi na pasuron jetën, na bën të aftë të përdorim fjalët e duhura në kohën e duhur për të shprehur mendimet tona në një botë që sundohet nga mendimet e të tjerëve.